Ju përshëndes nga Top Talk, Artan Hoxha është i ftuari im ditën e sotme në pjesë të parë të gjatë, në fakt për të folur për disa çështje, por duke u fokusuar kryesisht tek riçelja e hetimeve këtëherë nga ana e strukturës së posaçme antikorrupsion të ngjarjeve të 21 janarit të vitit 2011, katër vrasjeve në bulevard. Përshëndetje Hoxha, mirë se ke ardhur. Po, përshëndetje, faleminderit për ftesën. Do ta nis pak ndryshe nga një deklaratë bërë ditën e sotme, por të më shpjeguar, a kanë filluar aktorët të lëvizin pas çeljes së hetimeve ose regjistrimit të hetimeve nga ana e SPAK. Ilir Meta ka akuzuar sot në një konferencë për shtyp se autori i vrasjeve në bulevard është Ulzim Basha, aso kohe ministër i Brendshëm. Përgjegjës. Ndërkohë që, po, përgjegjës, si përgjegjësi politike flasim. Ndërkohë që ka akuzuar sërish SPAK-un si organizatë kriminale. Kjo është shenjë mirë. Nuk është shenjë e keqe. Që personazhet kryesore përgjegjës për 21 janarin kanë filluar televizin, kjo është shenjë shumë e mirë. 21 janari jo më kot sa herë që më ke ftuar, më ke thirrur, të më thonë që është një ngjarje, është një vijë demarkacioni për mua që ndan një epokë me një epokë tjetër. Sepse është një ngjarje kush përfshirë gjithë elita politike që kemi ne sot. Nëse ka një problem të madh Shqipëria sot, është pikërisht kjo klasë politike që ka. Dhe një nga ngjarjet ku janë të përfshirë të gjithë brenda, dhe është një ngjarje që është zhvilluar para gjithë shqiptarëve, para kamerave, në bulevard, janë vrarë njerëz. Pra, në qoftë se tek të tjerat janë abuzime, kanë vjedhur, kanë bërë korrupsion, kjo është një ngjarje që i ka të gjitha brenda. Rrënuan integritetin e shtetit. Pra, nëse quaj fakti që po bëj një gru shteti, vetë ai që drejton të shtetin atë kohë, bëri një gru shteti vendit dhe ka zgjesoi shtetin. Mjafton të lexosh vendimin e gjykatës së Strasburgut dhe e kupton fare qartë. Pra, kjo që tha Meta sot, unë do pres që do kemi tira në ditën e vijim, pa tjetër, Basha që reagoi pari, pati një reagim ndryshe nga 3 vjetë më parë. Ku ishte diferenca? Diferenca ishte 3 vjetë më parë, dhe të gjisë nga Berisha. Këtë radhë, tha, foli vetëm për vetën e vetë, për të tjerë, tha, s'do të flasë. Gjithë do të thotë që aje di shumë mirë që nga këj moment, pra të gjitha, unë do t'ja u këshiloje, qëfar do thonë nga këj moment, është motoja e sherifëve amerikanë, ku pare se të arrestojnë, të komunikojnë, të zotëri, çdo fjalë që do thuash nga këj moment, do përdoret kundër teje në proces. Në rastin konkret, çdo fjalë që secili nga këta, atje sipër, do thot nga këj moment, do përdoret kundër tyre në proces. Është një proces, pra 21 janar është një proces që ka marrë jetë papajshme. Njerëz me duar në xhepa se dalin dhe bëjnë dhe protesta, e thonë pse s'vin njerëzit. Po si t'vin njerëzit nëse ti vret mes bulevardit dhe del mbrapa thoj do të vras prap. Si mendon ti që do të vinë dy njerëz me sa do të jenë të pakënaqur? Kam frikë të vinë atje sepse thonë derisa ndodhi një herë dhe nuk u ndryshkuan, atyre mund të ndodhi sërish. Pse nuk ndodh ka prap? Pra nëse ne e lam atë ngjarje ashtu si e lam, dhe sot ndodhemi para këtij fakti. Prandaj sot vëmendja ka qenë zakonisht e madhe. Sot është paraqitur në SPAK bashkëshorti Alex Nikës dhe xhaxhaja i tij, duhet të sjellë edhe një kujtesë si Alex Nika është vrasja më e pasbardhur e 21 janarit. Nëse për dy të tjera ka patur proces, pra është konsideruar si çështje mbyllur, pra Alex Nikën është vështirësia më e madhe për ta zbardhur si vrasje. Pra është vrasja e mbetur pa autor ende. Së pari, un pata Anila Hoxhën në lidhje drejt për drejt në edicionin e lajmeve dhe zonja Raimonda deklaroi që nuk kemi të dorëzuar asgjë. Di që ka një audio përgjim që e ka nxjerrë tin media, një pjesë, dhe di që u ka dorëzuar familjarëve. Atëherë, sot ishte dita që të gjithë atyre që ka qenë skeptik në lidhje me të zhvillim, ja pra që erdhi dita që ja këmbgulja që bëm ne. Sigurisht meritin kryesore ka familja e Alex Nikës, sepse zoja Raimonda është nëna e dy vajzave, i ka rritur dy fëmijë e tim. Pra e kanë vrap bashortin në lullet rinis, dhe i ka rritur dy vajzat i tim, i ka rritur veta. Dhe mbi të gjitha është treguar shumë dinjitoze, sepse ka këmbgulur deri në fund për të drejtën e bashortit saj. Bashorti saj është vrarë as tek trotuari bulevardit, por është vrarë thellë në bulevard. Kuptoj. Dhe ajo ka kërkuar të hetohet kjo ngjarje. Sigurisht që familja Nika nuk ka hequr dorë pas edhe pse kanë kaluar 13 vjet. Kanë besuar shkëmbullja e tyre në çdo moment
Kjo më ka bërë dhe mua që më japë dhe kurajo për të vazhduar bashkëpunimin, sepse po shikoja disa njerëz të cilët kishin kaq shumë integritet dhe ishin kaq shumë të pathyeshëm në atë që kishin. Edhe dinjitos, do ta themi. Shumë dinjitos, shumë dinjitos, thash ajo ka arritur dy vajza në mosh fare të mitur. Sot ato janë bërë, janë koshente, e din shumë mirë, edhe e kam parë nënën e tyre, edhe kam parë tragjedinë e familjes tyre, se hynë në shpinë e Aleks Nikës, e ke Aleksin në gjitha amët. Babaj Aleksit është pashtë në njëri, jashtë zakonisht shumë dinjitos. Me gjitha të, vajtja sot në thirja sot në spak, e Raimonda Nikës dhe Gjergjaj Sajnë Mark Nika, dhe fillimi më në fund, i kësaj qështje nga spaku, është një shenjë shumë e mirë. Që spaku tani do të kemi mundësin, për mua, kjo është mundësia fundit, nëse nuk e di, a do të kemi më mundësi mrapa, që kjo çështje të hetohet në mënyrë shteruese dhe të kuptojmë realisht se çfarë ka ndodhur në janar. Kur dëgjoj sot që thoshin çfarë prova është të reja ka. Këtë dua të pyes. 20. Këtë dua të pyes. Pra spaku që bën regjistrimin e nisjes së hetimeve, ka fakte dhe prova të reja, bazohet vetëm në gjykatën e Strasburgut. Pra atëherë, ku motivohet po juridikisht? Po ka një ngjarje. Se moralisht është e drejtë, po juridikisht. Po ka një ngjarje që ka një mal me prova. Një mal të madh me prova është 21 janari. Gjykata e Strasburgut nuk mbledh prova. I kishte në dosje thjesht gjyqtarët e Strasburgut i lexuan provat që janë në dosje. Por prokurorët tanë dhe gjyqtarët tanë nuk donin të i lexonin ato prova, nuk donin të i shikonin. Dhe kanë gjetur teknikalitete nga më idiotët që po çuditësin gjithë dynjan, si e si për ta mbyllur. Askush nuk ka pasur interes në këtë vend ta hetojë 21 janarin. Askush. Pa preshtit. Dhe ata që premtonin çdo vit, nuk kanë pas interes. Se po të kishin pasur interes, minimumi, do të kishin këmbgulur që të lexojnë provat që janë në dosje, pa patur provë të re fare. Megjithatë, vim te kjo historia. Atëherë, më fal. Një minutë. Jo vetëm për një sjarje këtu. Kur thua që mjaftonin që të lexonin provat që janë në dosje, pa patur nevojë për prova të reja. Po. Do të thotë që dosja është realisht është kaq mirë kopësitur pavarësisht mënyrës se si janë bërë hetimet deri dje. Sa fajtorët gjenden aty, brenda provave? Ore, pa patur nevojë, po them edhe pse nuk është e kopësitur dosja. Po ka kaq shumë prova. Kaq shumë prova sa askush nuk ka marrë guximin ti çepit, i lidhit i. Se po ti lidhit do ishte çështja e mbyllur. Po patjetër. E kuptova. Askush nuk ka marrë iniciativën ta bëjë këtë gjë. Po t'jap vetëm dy element, nisëm edhe me pyetjen që bëre ti. Së pari, dosja nuk është pushuar asnjëherë. Në momentin që unë bie në dieni të një prove të re. Pa, për mua është provë. Po është provë, unë jam gazetar, nuk jam gjyqtar dhe prokuror. A është provë juridike, vlerësohen prokurori dhe gjykata. Po në momentin që kam rënë në dieni, që ka një element të ri, kam punuar për ta siguruar atë. Në 21 nëntor të vitit 2022, unë kam shkuar në familjen e Aleks Nikës. Dhe kam vënë në dieni babajnë e ti, e kam vënë një video që ke pa nxjerrë atëherë, ai është duke dëgjuar se kush ja ka vënë urdhrat, se kush urdhëron për vrasjen e të birit. Dhe aty jam marrë vesh me ta, pra kam komunikuar me ta se çfarë rrugë do të ndjekim. Pra në 21 nëntor, në datën, mos gaboj, në datën 19 ose në datën 20, pra para se të vijë senari i 2023-shit, unë i kam publikuar në studion e në studion me gazetarin Thimi Samardxhiu në Top News. Me njëherë mbas kësaj, jam bërë, dy pat ka bërë edhe Partia Socialiste, ka bërë një kallëzim për në SPAK, i cili u rrëzua, edhe Qeveria Shqiptare ka bërë një kallëzim në SPAK. Ndërkohë, në shkurt, mbasi unë më zbardha të gjithë dokumentin, pra të gjithë regjistrimi është një regjistrim në audio. Çfarë ka përmban regjistrimi? Regjistrimi përmban komunikimin në një fashë orare, fashën kryesore para, gjatë dhe mbas vrasjeve. Komunikimin në radio në kanalin e dedikuar që ka patur zinxhiri komandues i gardës. Dhe në komunikimin midis drejtuesve më të lartë të gardës së Republikës, në atë komunikim dëgjohet komandanti i gardës, varësit e tij, ajo njësia speciale, duke komunikuar me njëri tjetrin. Dhe mbi të gjitha është i regjistruar, më bëhem kërë jam të gjupë herë parë, do më thëmë dridhesh vetëm nga gjaktosia me të cilin janë kërë vrasje.
Dhe janë kryer vetëm për 7 sekonda, ata të kishin gjuajtur më pak më shumë do të ishte bërë hataja. Identifikohen zëra në audio procesin? Po si nuk identifikohen? Dhe identifikimi është fare i thjeshtë. Po përveç kodeve, garda kur del në detyr, ka një raport shërbimi dhe secili nga ata ka një kod të caktuar si identifikohen nga njëri tjetri. Së dyti, ata flasin me emra, së treti. Të gjithë ata që dëgjohen aty, kanë dëshmuar para komisionit të famshëm parlamentar të Eduard Halimit, ish ministri i drejtësisë. Atëre, komisioni Halimi është i regjistruar. Të merret kampioni i zërit atje, të merret edhe kampioni i zërit tek regjistrimi që do t'ia vënë dispozicion SPAK-ut. Dhe fare kollaj, dhe është ky apo s'është ky? Dhe tjetra, nga ky moment, pra që unë vura në djeni familjen, familja në shkurt të vitit 2023, ka bërë kallëzim në SPAK. Në mars të 2023-it, gjykata e posaçme shkallës së parë, e refuzoi. Ndërkohë, mund të thiri prokuroria e Tiranës për të dorëzuar materialin. Kush materiali aktualisht? Unë kam të shkuar në prokurori, kam dhënë deklarimet e mija, i kam dhënë transkriptin, nuk i kam dhënë materialin, sepse nuk kisha besim. Dhe koha më dha të drejtë që nuk e dorëzova, se po ta kisha dorëzuar, do ta kishin prishur dhe këtë provë. Sepse prokuroria e Tiranës minimumi nuk e thiri kur kryeministrin të tyre, nuk e thiri kur ministrin e brendshëm të tyre. A dëgjove Ilir Metën sot që flet? Thot Lulzim Basha, po s'është thirrur Lulzim Basha. Po s'është Ilir Meta tha ne njoftuam Lulzim Bashën se çfarë do ndodhte në janar. Po pse ka thirrur njëri Ilir Meta? Nga e dihet ti? Nga e dihet ti që në janar do kishte dhunë dhe do kishte vrasje? Nga e dinte? Kishte informacion nga shërbimi informativ, duket e ka thënë këtë. Të shkoj ta raportoj atje. Të shkoj ta thot në SPAK që kemi patur këtë informacion. Pra të vend të gjithë, Edi Rama është njeriu, atë e akuzoi sot, Edi Rama, po të vend të shkoi ta thresin Edi Ramën atje. Ta thresin atje dhe çfarë di Edi Rama? Pse? Sepse një pjesë atyre njerëzve që kanë qenë në 1 janar me uniformën e gardës, sot janë pjesë e majorancës që qeverisë vendin. Po ti thresim dhe ata, hadi këtu se ata kanë dëgjuar, në atë kohë ata nuk kanë folur, po ata kanë dëgjuar urdhra se kanë pasur kufit në vesh. Qartë. Dhe tjetra, pritse shumë interesante. SPAK-u nuk ka pranuar ta regjistrojë. Unë shkova në prokurinë e Tiranës, dhash deklarime dhe kërkova të pyetem. E ke shëshnuar në deklarimet e mia ti, që duhet pyetem nga presidenti i Republikës Bamir Topi, i cili ka dhënë deklarata publike, ka bërë shënime, ka shkruar një libër që tregon me detaje. Ai thotë që i ka shkuar Lulzim Basha në mëngjesin e datës 22. Ë, ministri i Brendshëm. Ka thonë atë gjë. Tjetër kam kërkuar kryeministin Sali Berisha, ministri i Brendshëm Lulzim Basha, prokurorja e përgjithshme Ina Rama, drejtori i përgjithshëm policisë në atë kohë Burgaj, shefi i gardës apo komandanti i gardës Andrea Prendi, se s'po vit në emra atje tani, shefi i opozitës së asaj kohe Edi Rama, sepse çka ka ndodhur? Të gjitha njerëz nuk kanë pyetur kurrë. Atëherë dhe prandaj nuk e merrte SPAK-u. Në muajin qershor, tani fakti që SPAK-u e ka marrë, do thotë që këto emra do t'i shohin paraqitën SPAK? Dgjoj, patjetër që do të paraqiten. Pa tjetër që do të paraqitet një nga një, do të shikosh i para të gjata. Në qershor të 2023-shit, gjykata e posaçme e apelit e refuzoi për herë të dytë. Dhe u detyrua familja Nika që ta çonte çështjen në gjykatën e lartë. Në gjykatën e lartë, para se dilte vendimi i gjykatës së lartë, në nëntor del vendimi i nëntor të vitit kaluar, del vendimi i Strasburgut. Vendimi i Strasburgut certifikoi 21 janarin si vrasje shtetërore, e ketë të bardhë mbi të zezë. Kemi përcjell këtë. Dhe ajo dha dhe drejtimin si duhen bërë hetimet. Në atë moment gjykata e lartë, duke patur parasysh dhënësi janari, por gjithmonë kallëzimi i familjes Nika u bë mbi regjistrimin. Thashë ne nuk e kemi dorëzuar dhe nuk e kemi dorëzuar, jo kot. Nuk e dorëzuam sepse po ta dorëzonin, do na zgjesonin si provë. Dhe bëm shumë mirë që nuk e dorëzuam. Dhe çfarë ndodhani? SPAK-u dhe në gjykatën e lartë ka refuzuar ta marrë. Mos kujtoni se SPAK-u e pret me qef këtë gjë. E keni gabim. SPAK-u dhe në gjykatën e lartë e ka refuzuar. Nuk ka pranuar, pra përfaqësuesi i SPAK-u në gjykatën e lartë nuk ka pranuar që këtë çështje ta regjistrojë SPAK-u. Por është detyruar nga vendimi i gjykatës së lartë që ta regjistroj. Tani e zbart se s'kemi më minuta se duhet ndalë diçka tjetër. Se kjo do të jetë ngjarje kryesore vim, to të tjera do të jenë shumë periferike. Do kemi mundësi të flasim prapë. Sot familjarët janë thirrur midis tjera edhe për materialin. Unë do ta dorëzoj momentin që do të thirrem nga pra, materialin vazhdon ta kesh ti. Dhe do ta dorëzoj në SPAK. Materiali tregon qartë, ndryshe nga vendimi
i gjykatave shqiptare, se vrasjet nuk janë nga pakujdesia, janë vrasje me urdhër, janë vrasje me urdhër, është e identifikuar qartë urdhri, pra vrasjet janë bërë me djeni të plot. Dhe kjo është një element krejt tjetër që shton. Po gja, për në mbyllur këtë temë, sepse do të rrasë prapë për këtë, se do jenë hetime si të vazhdim, si do të rrasë, do të rrasë, do të rrasë, do të rrasë, se dhe unë do t'jemë në fazën që gjdo fjallit do të them nga i moment, do të rrasë për para se të shkosh në ka procedurë, dhe mos kujtos se shkosh, dhe një fjallit mos arroj. Më të një gjë, beson se spaku e zbarë sot qështje, pra zbarë dhe shkoj dërin fund? Spaku këtë radhë është i detyruar ta zbardhi, i ka të gjitha gjërat aty, përveç gjërave shtetë që janë dhënë, unë po them vetëm një element. Spaku bashkë me dosjen që do të vijë nga gjykata e Tiranës, nga prokuroria shkallëzore e Tiranës, ka një dosje tjetër, e cila e ka numrin 53-82. Që flet për? Kjo dosje, në këtë dosje është hetuar për fshehjen e provave, për prishjen e provave. Server. Ne nuk e kemi ditur këtë dosje. Kjo dosje është pushuar, e dinë çfarë rrethana është pushuar. Prokurori i përgjithshëm i asaj kohe Adratik Lalla ka marrë prokurorin e çështjes Ramadan Troci, i cili kishte hetuar deri në moment, dhe dy oficerë policisë gjyqësore ishin bërë një punë fantastike. Në këtë dosje janë në përgjithësi ish drejtori i përgjithshëm dhe ish drejtori i policisë kriminale. Janë dhe dy emra tjerë përveç këtyre treve. Ta tre janë çnumë Sali Berisha, Lulzim Basha edhe Andrea Prendi, po për mua duhet të jenë të gjithë, jo vetëm këta, sepse është një ngjarje komplekse. Nisi janari nuk janë vetëm vrasjet, është komplekse si. Kjo atashohet me pjesën e vrasjeve? Kjo edhe kjo dosje, e cila në atë kohë u mbyll, i bashkangjitet. Kjo do t'i bashkangjitet saj dhe do të ndihmoj së tepërmi dhe për pjesën se si u manipuluan provat, se si u prishën provat, se si u bë presion, se si u bë gru shtetin këtë vend, se si u pengua prokurorja e Republikës për një kohë të gjatë, se si u bë presion mediave për t'i azisuar provat. Pra, sot ndodhemi para një situate që u mendoj që njëse spaku e ka shumë të letë për mua. Ti shkoj deri në fund se. Vetëm duhet të kenë vullnet dhe integritet për të shkuar në fund. Tre persona kanë humbur jetën, 1-4 është plagosur, 2 prej cilëve krejtësisht pafajshëm, 1 kamarier dhe 1 person që po pinte kafe në lokal në Memaliaj. Si do ma kategorizosh si krim, si janë lidhjet, për çfarë bëhet fjalë? Atëherë po e dija që do të shkondim tek to. Është lajm ditë patjetër, do të shkondim tek ngjarjet. Kemë folur për masakrën e Lushnjës, për masakrën e Don Boskos, kjo është masakra e Memalijajt. Ngjarja me Memalijajt është vetëm thjesht guri kilometrik i radhës i një seri e ngjarjesh që kanë më shumë se 20 vjet që ndodhin. E kam parë median ditët e fundit që kufizohet e fillon ngjarjet nga atentati me mind të telekomanduar të Sadikajt para 2 vitesh, por historia shumë e gjatë nuk nis nga kjo gjë, nuk është kaqe shkurt. Së dyti, kemi të bëjmë me një histori ngjarësh, po të kujtoj vetëm në 18 muajt e fundit. Adriatik Kalemit, apo Andrea Kalemit, që është një fjetë, po ti ku Kalemi e një film, ne që e me marë herë. Pra, unë që kur kam filluar të mere me gazetari, kam të gjuar për Adriatik Kalemi. Nuk kam nevoj të hynë Google. Ka shumë pak të dhëna Google i sot, dhe ditë motorët e kërkimit, për, se s'kishtë në atë ko. Kuptoj. Do të shkosh në arkiv, të bibliotekën kombëtare, të shpetosh gazetat, të shkosh në arkivin e policisë kriminale, të gjithë dhëna për ata. Pra, kemi të bëjmë me personazhe me histori shumë të gjatë. Jam bërë atentate pa fund, unë ma dje e quaj në, si them, një loj metafore, e quaj një loj John Wick. Është njëri që duket sikur sa më shumë i bëjnë atentate për të vrarë, pra në Paxos, ata e goditë me 12 predhë, dhe shpëtojë. Shpëtoj. Pra, i shkuan që ai ishte në Paxos me familjen e vetë. Në Greqi. Nuk e dinte njerësh, një ishim poshtë Korfuzit i vogël. Autorët i shkuan me skaf nga Italia. E mori, e u çon në spital në Janin, sapo u bë më mirë dhe i shpëtoi rrezikun për jetën, policia greke arrestoi. Në burg, në momentin që do dilte, shkon një burgosur egjiptian i cili do dilte nga burgu dhe ai dhe shkon i fut disa herë me thit dhe prap shpëton, mbjeton. Autoritetet greke e sillin territorin e Shqipërisë. Dhe ai është detyruar në konjësh futur në territorin e Shqipërisë që t'i grumbullojë njerëzit e vet. Ata kanë si qendër tyre me Malia. Pra është një personazh që ka histori shumë të gjatë, shumë kompleks. Çfarë kemi folur ndonjëherë për grup në Malia? Po s'ke folur sepse ka pas ngjarje të tjera dhe nuk kemi patur kohë të shtjellojmë. Por kemi të bëjmë thashmë një personazh me një histori shumë të gjatë aty, nuk është sot. Adriatik Kalemi. Ka një histori të vetëm shumë të gjatë se sa ngjarja e fundit që merremi.
Dhe patjetër që për familjen Kalemi kjo është një ngjarje shumë shumë e rëndë. Janë goditur pra babai, dhe xhaxhai. Pra dy njerëzit më të moshuar që ata kanë aty. Dhe janë goditur në kafe në mes qytetit. Sepse ngjarjen e kush e bën më të rëndë? E bën më të rëndë që vriten njerëzit e pafajshëm, se lokali ishte i familjes Kalemi, aty ku ka ndodhur ngjarja. Është vrarë kamarieri diku tjetër. Po, ata kanë qenë mbas xhamit. Autorët kanë ardhur këtë lloj ngjarje me këtë lloj fryme. Zakonisht në shon Greqi vitet e fundit. Shqiptar që bëjnë vrasje në Greqi dhe unë vazhdimisht them që vrasjet shqiptar që vijnë nga Greqia janë shumë të ashpër. Dhe me çfarë është marrë drejt i Kalemit? Dhe kryesisht në aktivitetet e tij. Dhe po pse i bie ta fillojmë sot nga e para, mos jo, shkurtimisht vetëm si nuk mendoj që është momenti për ta bërë këtë gjë, sepse në familjen Kalemi ka një tragjedi, xhaxha i tij vazhdon të luftojë për jetën atje dhe mendoj që nuk është momenti i dur për të marrë bëjmë sot civin e të kaluar në drejt i Kalemit. Por, thash, është njëri që është tentuar në mënyrë, vetëm në vitet e fundit, dhe i ka mbjetuar me thik, me kalashnikov, me automatik shkurtër, me armë, zjarri, nuk e kam vrarë dot. Dhe fakti që se gjithëm do të të, pra ndaj kam bërë këtë njëri. Pra, si po them, pasoja, kjo njëri fundit, ishe fakti që nuk gjithëm do të Adret i Kalemin, tentuan të vrisin vllajën e tij dështuan, atëherë kanë gjetur më kollaj, ata që nuk fshiheshin, pati që të ruheshin ata dhe ishin me qytetin. Por ama dije që me Maliaj nuk hyet dot, sepse Kalemët janë aty, janë të gjithë aty. Dhe goditja u është bërë në mes qytet, në zëmër të qytetit, pra në lokalin ku familja Kalemi apo fisi Kalemi qëndronin dhe rrinin aty, se ata kanë dhe një kompleks atje, turistik, për turistët. Dhe u shbëra aty për të thonë që edhe këtu e kini të pa mundur të qëndroni. Dhe prandaj këtë radhë ata kanë goditur njerëz të papaqshëm. Si mund të shkon e para, pse kjo lloj vrasje në mënyrë demonstrative, se këto janë si vrasje tani se u bëm gjithë duke thënë vrasje mesazh, po ikin njerëz që s'kan lidhje fare me këtë punë, domethënë ikën një kamarier dikush tjetër që është duke pirë kafe në rahatin e tij. E para dhe e dyta, si ka mundësi që arritën të largohen? Tani, që arritën të largohen, qyteti me Maliajt me rrugën kryesore, rrugën nacionale, nuk se ka ndonjë largësi të madhe. Hyren rrugën nacionale dhe ike. Dhe mos mendoni që është kaq kollaj që do dali, kë prisni të dali ty, ajo posta e policisë me Maliajt, dali ti kapi edhe. Këto lloj vrasjesh janë të vështira, nuk janë të leta, dhe unë prandaj të bëra një, si them, një civit të shkurtër të këtyre ngjarëve. Nuk e kam treguar të gjitha, se thash është një gjë që do të vazhdonte gjatë, po të merresh me atë punë. Por është një historik ngjarje që janë zhvilluar në disa vende të Bashkimit Evropian. Pra, nuk ka ndodhur në Greqi, pa në Belgjikë, pa në vende të tjera. Pra, nuk është kaq e lehtë që mund ta bllokojmë ne, mund ta zbulonim ne, ta parandalonim. Jo, nuk e kemi bërë dot. Prandaj kjo është ngjarja më e rëndë mbas asaj të Vlorës, mbas vrasjes së Gzim Sinomatit me snajper, aty të në balkonin e shtëpisë. Dhe Gentian Bejtis, po është ngjarja më sepse edhe numri bilancit sa ishte frikshëm. Vendi ku ndodh në qytet të qetë siç është me Maliaj, kjo krijon një panik shumë të madh aq më tepër në këtë momente që jemi në pjesën e sezonit turistik. Por këto s'kan lidhje me këtë gjë. Këto janë ngjarje që nuk i parandalon dot për sa kohë njerëzit që janë të vendosur ta kryejnë këtë gjë, nuk kë heqin dorë nga ajo që kanë. Që do të thotë është një sag që do të vazhdoj? Patjetër. Patjetër. Kjo është një, kjo të thash është vetëm guri kilometrik i një rrugë të përgjithshme që ka nisur nga fundi i shekullit kaluar dhe do të vazhdoj, nuk mbaron. Thjesht kjo është intensifikuar gjatë dy viteve të fundit, pra është bërë më intensive, por gjithmonë ka qenë aty rreziku se një ditë do të ndodhemi para kësaj situate. Kështu që në një situatë flasim për një grup kundërshtar apo për disa grupe. Po nuk mund të bëhet fjalë për një, shiko, sot ne kemi disa nga rivalët që ka pasur Kalemi që ndrojnë në Dubai për shkak. Ata s'kan nevojë të vinë këtu. Pra, ata kanë pasuri të jashtëzakonshme, mund porosisin që andej, thash autorët mund të gjesh brenda vendit, po mund vinë nga jashtë, ti e pe ata vajtën e dogjëm, shiko koston atë atentati. Shiko vetëm merru vetëm me koston, sa ka kushtuar, domthonë kushtuar kjo ngjarje. Gjë që do të thotë që ata që kanë porositur dhe kanë organizuar, vetëm probleme me financat nuk kanë patur. Nuk kanë patur fare probleme me financat. Por do të thotë që kjo është një ngjarje që do të vazhdojë për sa kohë, sepse ata ndjejnë rrezik Adriatik Kalemin. E ndjejnë rrezik edhe kërcënim serioz. Ata mendojnë që për sa kohë ky Kalemi ku gjendet aktualisht? Po ku gjendet? Gjendet në kuptimin se ne s'mund ta dim, po. Po i lirë, po i lirë, po në Shqipëri. Muajt e fundit mbasi ka ardhur nga Greqia, ku u plagos në Uri plagos në Burg, në Korridalon në Athinë, u kthye në Shqipëri.
dhe kam çdo ditën që ka ardhur në KKV, më kanë njoftuar se nga KKV-ja so, që Greqia e ktheu Adriatic Alemin në Shqipëri, dhe ai ishte i lirë në Shqipëri. Pra, ai është qytetar i lirë, nuk është një qytetar që është në kërkim, është qytetar i lirë. Por kjo nuk do të thotë që kundërshtarët e tij ai sot nuk është se ka një kundërshtar dhe ne themi që dim që ka një. Po, unë pandai po them që ato që kanë parë në 48 orë të fundit në media, thash edhe për shkak të sepse janë marrë vetëm me ngjarjet e kohëve të fundit dhe nuk kanë ndjekur historikun e mbarshëm, por në momentin kur ti nuk reagon dot, të ndodh ngjarje e parë, të ndodh ngjarje e dytë, të ndodh ngjarje e tretë dhe ti nuk reagon dot për shkak të shumë rrethanave që kanë ndryshuar, atëherë marrin zemër dhe kundërshtarët e tu, të cilët nuk kanë patur mundësi më parë. Ha, fillojnë e marrin zëmër, fillojnë e bëjnë alianca, dhe në moment që ata bëjnë alianca, vihesh në këtë situatë. Kuptoj. Dhe prandaj ngjarjet aty janë të një pasnjëshme. Në vetvete, me Mali, qytet shumë i vogël, nisën nga braktisja që ka i qytet, ha, pjesa dërmuesa të qytetit Kanikus banojmë aty, pa qytet fare i vogël për të patur situata të tilla kaq të ngarkuara. Por ama është tentuar edhe në Tiranë të goditen kalemën, sepse ata jetojnë edhe në Tiranë, kanë biznesin në Tiranë, kanë pronën në Tiranë, kanë banesën në Tiranë. Pra ata nuk janë të përqendruar në kanë pronën ose biznesin në disa qytete të Shqipërisë. Dhe sot e vetma mundësi që ata kanë është ose të bashkunojnë me struktura shtetërore, ose të bashkunojnë. Dhe të bëjnë po është një gjë që ka ndodhur, ka patur raste që ka ndodhur. Kur ti je shef që armiqtë tu ti janë bërë të gjithë bashkë dhe nuk i përballon dot i vetëm, atëherë do të kërkosh një alat tjetër, cili është alati? Në rastin konkret që të frenosh goditjen e pjesëtarëve të tjerë të familjes, kur ti s'ke mundësi të reagosh, atëherë ti duhet të bashkëpunosh, se ndryshe je shumë i ekspozuar. Okej. Okay. Tani, një tjetër ngjarje që në momentin e parë nuk u kuptua se çfarë, Top Channel ka patur disa intervista pasaj ekskluzive. Nuk e di se sa mund të konsiderohet e zbardhur. Deri në fund, Tritoli vendosur në derën e banesës me qira të motrave Nikolli, që për fat keq u plagos dhe në gjendje shumë të rëndë fqinje e tyre. Gjithçka lidhet me Nureddin Dumanin. Shikon, gjarë... Ne folu shumë për Nureddin Dumanin. Është kaq i fuqishëm Nureddin Dumani sa mund të arritë japi urdhra nga burgu për vendosje Tritoli dy vajzave se janë tallur apo kanë bërë, nuk e di, kanë folur pa vend në TikTok. Kush ka që thjesht historia pra. Këtë të komplikuar më sjaro. Nuk është ka që thjesht sa dhe ky. Po nëse i vjen re tre ngjarjet e ditëve të fundit, pra, ngjarjen e Memalijet, ngjarjen e Gramshit, dje me shpërthimin e eksplozivit. Sa që e kishim marrë për peshk. Ngjarjen e Pogradecit. Po sot. Ashtu. Dhe ngjarja e Elbasanit, të gjitha kanë patur dëme anësore. Ose më saktë kanë patur dëme njerëz të pafajshëm. Në Pogradec ishin pastruset, pastronin e bashkisë. Ato u rrezikua jetë atyre. Në Gramsh ndodhin mes në rrugën kryesore të qytetit. Ishte bërë batërdia atje edhe në përbanese. Këto janë më të rrezikshme. Në Memalia ne pam u vrah një kamariera, një ri që shqyr që ka ndenjë një qytet që të punoj. A i humbi jetën atje. Ndërko, në rasin e vinte pyte që bërë ti, në rasin Nureddin Dumani. Nureddin Dumani është një personaj i cili mori shumë rëndësi që nga viti 2022 dhe mbrapa. Pra nga operacioni Plumbi i Artë. Dhe është kthyer sot në dëshmitar ose bashkëpunëtori numër 1 të drejtësisë shqiptare. Për shkak të krimeve në të cilat ai ka marrë pjesë, dhe ai ka një numër të madh krime që ka qenë direkt, pra ne nuk kemi një vrasës me pagesë, po ne kemi brigadierin e një skuadre vrasësh me pagesë, i cili merr të porosi nga jugu, nga veriu, nga dhe qëndron në Kosovë, hynte në Shqipëri, bënte vrasje dhe largohej. Tani në rastin konkret, njeriu i kthyer në bashkëpunëtorin apo në thesar, do ta quaj unë të spakut, për hetimet e fundit, deli përfshin në një situatë tillë. Dhe vendosja e eksplozivit rrezikoi jeta se akoma nuk është jashtë rrezikut personi që ka humbur jetën në Elbasan. Po, shumë rënd. Akoma dhe pasojat do të Tiranë. Por më njëherë mas ngjarjes, çka ka ndodhur? Ndërsa dy motrat e Nikolli kanë shkuar të japin deklarime policinë e Elbasanit, më njëherë nga Tirana kanë shkuar prokurorët ose më sakt pjesëtarët e Birosë Kombëtare të Hetimit. Dhe kanë bllokuar çdo veprim të policisë dhe prokurisë së Elbasanit, çdo veprim. Do të thonë stop, ndërpritjen e gjitha. Pse? Sepse e ka marrë spaku. Thash, ky është njeriu kryesor ka spaku. Dhe spaku ka gjithë të drejtën që një nga pistat e spakut është kjo ngjarje mund të jetë edhe e organizuar ose e stisur për të dëmtuar besueshmërinë Dumanit dhe për ta bërë atë që të humbi statusin. Statusin cilin ai
Për shkak se ka qenë veti pa sinqert, duhet ta kishte humbur. Nuk ka qenë i besueshëm. Pra nëse të kuptova mirë, mund të jetë stisë në kuptimin që nuk e ka udhëruar Nureddin Dumani, por kundërshtarët e tij duan ta bllokojnë në farmer. Dhe Spaku ka shkuar më njëherë, por nga ana tjetër, njëra nga motrat Nikolli e ka njoftuar Spakun 5 ditë para se të ndodhë ngjarja. Si? 5 ditë para, që jam kërcënuar nga filan person. Dhe më rrezikohet jeta. 5 ditë para edhe e ka Spaku. Pra ka njoftuar prokuror të Spakut dhe i ka thënë më ka kërcënuar filan person. Dhe ne pam foto, pam video, cilat janë në Spaku, me njëherë ka shkuar tash i ka marrë në Elbasan dhe hetimin e ka marrë Spaku. Që në momentin që të nesme, pra e ngjarjes dhe deklarimet e motrave Nikolli, është marrë Spaku. Pra kjo ka, është një ngjarje shumë sensitive për Spaku. Dhe Spaku duhet ta zbardhë me çdo kusht. Nëse është i përfshirë Dumani, mua nuk më duket fare çudi që Dumani të jetë përfshirë, duke njohur se kush është Dumani. Çfarë? Në qoftë se ati i lë pak mundësi, ai e tregon veten. Ai është i lindur për të bërë atë gjë. Ai e tregon veten. Mënyra se si ai komunikon jashtë, mënyra se si ai ka komunikuar jashtë, mënyra se si ai ka vepruar jashtë, tregon që ata që i kanë ofruar garanci duhet të kenë kujdes. Nuk është Dumani një njeri, pra Nureddin Dumani, nuk është një njeri atij që me që është bërë bashkëpunëtor, ka ndryshuar sillin. Jo, ai është i gatuar në atë formë. Është një njeri që ka kallëzuar dhe vllajën e vet. Pra në këto kushte, po i dhe liri, ai e shfrytëzon për atë që di të bëjë më mirë. Nuk është doktor profesor Nureddin Dumani. Pra ai di të bëjë këtë gjë. Tani, a është e vërtet kjo që ka ndodhur? Kjo duhet hetuar me SSB-n. Spaku shumë mirë që e ka marrë, çështjen. Shumë mirë që por duhet ta shikoj me precedent, sepse nëse kjo gjë rezulton që është organizuar nga Nureddin Dumani, kjo është shumë e rëndë. Aq më tepër kur ai e ka organizuar këtë gjë kur është në mbrojtje direkte, monitorim direkt të Spakut, në monitorim të Spakut, një njeri që ka gjithë të favore nga shteti shqiptar që ka vrarë njerëz, nuk ka vrarë një dyje. Ë? Ai nuk e ka vrarë, prandaj po them s'ka qenë sinqert. Ati sa herë vinte i dosje tjetër, erdhën të dhënat e enkroçatit dhe skajt, tregoj që Dumani kishte gënjur. Kishte gënjur, si kishte rëguar të gjitha. Por sigurisht në ngjarje që ai ka qenë direkt, po, aty është shumë i besueshëm. Ai ka dhënë shumë informacione, shiko, si ndryshoi situata në Shqipëri në momentin që filloi historia e Dumanit të dali dhe të flasi. Pse? Sepse trembi shumë nga grupet kriminale, të cilat kishin pajtuar si mercenar Dumanin për të kryer krime në pjesë të ndryshme të territorit të vendit. Dhe në këtë rast, në këtë moment, kur rezulton që ka ndodhur një gjë e tillë dhe kur më tepër Spaku është njoftuar nga motrat Nikolli, është njoftuar 5 ditë para që rrezikohet jeta nga Nureddin Dumani dhe pastaj ndodh ngjarja, kjo bën që duhet parë me detaje. Nëse kemi të bëjmë me një Duman që ka shfrytzuar gjithto hapësirat që janë dhënë për shkak të statusit të bashkëpunëtor, apo nëse janë ndjedhur disa diabolik dhe kanë stisur dhe kanë organizuar një ngjarje kaq të detajuar dhe kaq të imët për ta si them për ta bërë të pabesueshëm personazhin kryesor. Patjetër që bota e krimit do synoj ta bëj këtë gjë. Çdo bashkëpunëtor i drejtësisë ju kujtoni ngjarjet e tjera, pra sepse duke nxirr bashkëpunëtorin të pabesueshëm, bien akuzat për organizata kriminale. Dhe për shkak të kësaj gjëje, duhet të ishte shumë i kujdesshëm dhe përdorimi i vajzave nuk është hera e parë. Dhe monitorimi i Dumanit. Shikoj, është pjesë e lojës kriminale organizuar ka arritur në nivele shumë të sofistikuara. Pra, nuk është kaq kollaj, nuk është kaq e lehtë sa mendohet. Prandaj ata kanë kontakte, arrin të gjejnë bashkëpunëtor, arrin të gjejnë partnere, se në burg ka një lloj tjetër organizimi. Në qoftë se është vend gjob brenda në burg, siç thuhet, dhe nuk është vend gjob një njeriu do kudo. Është vend gjob Amarit do Nikollit, që është një vrasës tjetër me pagesë. Në qoftë se ti i vë gjob brenda në burg, 400 mijë euro një vrasi tjetër, çfarë tregon kjo? Ti tregon potencialin, dhe rrezikmërinë kriminale që ka ky lloj personazh. Pra, prandaj bëhet shumë e rëndësishme për Spakun në këtë rast, edhe për të ruajtur integritetin e gjitha hetimeve që ka kryer deri tani, që ta zbardhi këtë rast. Ta zbardhi dhe të përdori deklarimet e Dumanit për ngjarjet konkrete ku ai vërtet është i besueshëm dhe ka qenë aty dhe për ngjarjet e tjera Dumani do të marr faturën e vet. Ndryshe në këtë vend, çka kuptimi ka një njeri shkon e vret 20 veta dhe pastaj bëhet i penduar? Cila është vlera që kemi ne nëse ai ka bërë një varrezë? Që ti shkoj deri. Një varrezë private me kufoma. O xha, ne po them kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Ne do ndalemi pak në publicitet dhe më pas do kemi lidhje drejt për drejt Akrit Shqipën nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për zhvillimet më të fundit atje. Është pak minuta do doja të rrije me mua, meqenëse sapo e kthyer aty nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe që është një gjë e rëndësishme. Pak publicitet dhe kthehemi.